Kjo nuk është performancë, kjo është një greve organizuar, është vazhdimësi e grevës së mëhershme e cila ka të bëjë me prandalimin e slavizimit të teatrit këmbëtar të Kosovës. Së fundmi me shfaqjen Bordel Balkan ka ndodhur kulminacioni i skandalit, ku teatri këmbëtar realizon një shfaqje e cila fyen rënd vlerat e luftës shkrimtare, por jo vetëm kaq, një shfaqje fyen edhe vlerat tona këmbëtare, etike dhe morale, vlerat e familjes. Kanë reaguar artist intelektual, një pjesë po heshtin, veterant janë ata cilët janë më të zëshmi të këtë drejtim, sepse mundi, gjopë dhe tjerë se tyre është fyrën të teatrën të parë të Kosovës. Kjo iniciativë është iniciativë në kuadrë të grevës, me qëllim vendisimin e ministrit, i cili po heshtë pra një faktë shumë të madhë. Dheri sa teatrën këmëtari Kosovës është teatrë i cili është të firë të promovoj vlera këmëtare. Në këtë teatr lejohet të realizohet një shfaqje antikombëtare në vlera denigruese për të gjithë ne. Dhe përregjizohet një dita, dhe përregjizohet për zhvillet një sërb i cili vjen nga Vojvodina. Kjo është vetëm një pjesë e problemit, problematikës, nga se teatr po tentohet të kthehet ansambli sërb, të formohet një ansambl liri sërb, pra se ansambli rezident teatrit këmëtar, mediat po heshtin, ministri kulturës po hesht, klasën artistike janë në një heshtje vluese nga brenda. Por kjo është një çështje e cila nuk do të mbyllet, sepse kujtoj që ideja e këtyre njerëzve është që krejt këtë plan djallëzor të hartuar në Akademinë Sërbe të realizojnë heshtrës. Nuk janë të gatshëm për debat publik, që ndrojnë të fshehur pas forcave policore, që që nuk është e drejt që në teatrin këmëtar të realizohet një shfaqje për shtarë të liris dhe e shfaqje të mundi rrotërohet nga masat policore. Të rrugë teatrin me qenë dhe me policë nga kush, nga shtetar të Kosovës. Po shumë edhe një peticion, këtë që po e nënshkuar? Po është një peticion ku janë nënshkuar një numëri madhi qytetarëve, nështë ta më tepër se 10.000 peticioni është valid dhe më herë, ata po vazhdojnë të nëshkruen dhe këj peticion do të shkojnë në parlament. A qëllimi është që të pastrohet teatri këmëtar i Kosovës nga ndikimi i Beogradit. Dhe se në këshillë ka individ të cilët funksionojnë me direktiva nga Beograd. Në këshillë ka individ të cilët janë në kushtimilizm, nuk janë artist, por janë të injektuar në këshillën e teatrit këmëtar me qëllim denigrimin e vlerave të teatrit këmëtar. Kjo nuk është hera e parë që realizohen shfaqje antikombëtare në teatrin këmëtar të Kosovës, por është hera e parë që realizohet nga vetë teatri këmëtar i Kosovës një shfaqje kundër vlerave tona të luftës. A jeni vetëm këtu ti protestuesi që fat edhe ju? Në fakt, kjo është pjesë e grevës. Grevës janë bashkangjitur veteran, akademik, artist. Deri tash janë 17 vetë që janë bashkangjitur grevës. Është një listë. Janë edhe pasportorë të teatrit të cilë nuk i kanë publikuar për shkak të rrezikut që ata mund ta kenë humbje në vendit punës. Unë kërkuar mos jenë pjesë e grevës. Unë ju kam kërkuar gjithë grevezve që numri tyre është 17, deri tash 22 në fakt, që të mos qëndrojnë gjatë gjithë kohës në greve për shkak të lëvizjes që mund të krijohet, por në momentet e caktuara ne do të organizojmë edhe para Ministrisë Kulturës jo protestë, po pjesë të grevës